Qeveria sot nuk i ka dërguar në kuvend emra që propozohen për zëvendës ministra. Nga kabineti kryetarit të kuvendit tregojnë për televizion 21 se kanë pritur deri në përfundim të orarit zyrtar të punës, por propozimet e qeverisë nuk kanë arritur. Këtë e dëshmon edhe agjenda e nesër me kryeparlamentarit, ku shihet se ka vetëm 2 takime zyrtare, por nuk paralajmërohet seancë. Kryeministri Zoran Zaev ndërkaq që dje paralajmëroi se emra do t'i dërgoj sot, pasi të dakordoi përfundimisht me partnerët e koalicionit dhe të mbaronte intervistat me kandidatët. Ne možem da kažem imenja zaradi to što se ušte ne sum utvrdil do kraj su partnerite, del od partnerite koji što gi imat pozicijite na svoja odgovornost tokmu vo zameničkite mjesta, soopštija odredeni imenja. Jas kako mandator ne sum do kraj podgotven zaradi to što se ušte pravam intervjua so kandidatite, razgovaram so nif, kako potencijalni zamenici ministri. Verujem da će završam nekada do utre porano, za da možem sekako da gi soopštam samite imeni i vo javnosti da gi dostavim do parlamentot. Por se Zaev as sot nuk i ka gati emrat, e konfirmoi edhe zëvendësi i tij në qeveri Ljupčo Nikolovski. Fazata koja što momentalno ja работиме, odnosno predsjedatelj na vladata je zadolžen, е предлогот на замениците министри. И тоа е право на председателот на владата да предложи заменици министри во својот кабинет. Очекувам тоа да се случи многу скоро, да ги избереме замениците министри и потоа комисијата за именување, како што потенцирав, ќе ги разгледа, анализира site instituții organi. Bashkimi Demokratik për Integrim konfirmon për televizion 21 emrat e zëvendës ministrave që ka propozuar. Zëvendës ministër në punë dhe brendshme Nazim Bushi, zëvendës ministër i shëndetësisë Ilir Hasani, zëvendës ministër i drejtësisë Agim Nuhiu, zëvendës ministër për transport dhe lidhje Bekim Rexhepi, zëvendës ministër i mbrojtjes Bashkim Hasani. Dy poste zëvendës ministrore do t'i takojnë lëvizjes Besa. Në arsim zëvendës ministër do të jetë Arafat Shabani, ndërsa në kulturë Seda Sulejmani. PDSH do të ketë zëvendës ministër për punë të jashtme, ndërsa për këtë post ka nominuar Fatmir Isakun.